Zoti Ganiva, do të kandidoni për sëri për komunën e Çajirit? Për shive, edhe kur kam qenë kandidat, pa u zgjedhë, me thamë, pa e marë verdikt unë e popullit, zhdo kam cek që kam qef 2 mandate, dhe thot, dhe normal që kam dëshirë të garoj për mandatin e dytë, po kretë kjo në varë, dhe thot, nga organet e partis, nga lideri unë i partis, dhe kuptot që atë prej atje merë të vendimi fundit. Dëshira ime është po, duhet të kandidohem, por kuptot, duke i respektuar gjitha dhe të tira rhin cilët duhet më madhon besimin për të kandidu edhe njerë. Kur pritët që të vendoset për këtë qështje në parti? Po nuk di, unë mendoj që ka anketat ndryshme, janë të absorbu informata, analiza, por diçka konkrete dhe tani nuk kemi pasur. A keni mbështetjen e degës Çajirit? Mendoj që po, edhe pse prap se prap kandidatura ime duhet me kaluën dega në Çajirit dhe një gjithë dhe tilë, kur të mbaje dega, atër do i kemi informata dhe thot edhe ma sakta, po si pas atmosferis edhe gjithat që ka e shodë, dhe thot kam përkraje.